Të ndëruar shikues, përshëndetje. Jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në minutat në vazhdim ju njohim me zhvillimet kryesore të ditës. Në drejtimin e ministrit të jashtëm gjerman Heiko Maas, sot po zhvillohet virtualisht konferenca e ministrave të jashtëm të Ballkanit Perëndimor në kuadër të procesit të Berlinit. Konferenca ka për qëllim paraprgatitjen e samitit të ardhshëm të krerëve të qeverive, i cili do të zhvillohet në ndërtimin e kancelares gjermane Angela Merkel në fillim të muajit korrik, njofton kështu Deutsche Welle. Ndërkohë më sot, nëse në krye diplomati gjerman ka folur për perspektiven evropiane të shteteve të Ballkanit Perëndimor, përfshirë edhe Republikën e Kosovës. Maas ka thënë se mesazhi gjerman është i qartë. Një marrëveshje gjithëpërfshirëse në mes të Kosovës dhe Serbisë nuk do të arriste vetëm stabilitetin rajonal, por do të hapte gjithashtu edhe rrugën për perspektivat e të dy vendeve për Bashkimin Evropian, ka thënë Maas në një konferencë për medie. Kosova në takimin e sotëm përfaqësohet nga ministra e jashtme Donika Gërvala. E derisa ministra Gërvala merr pjesë në takimin e procesit të Berlinit, sot në adresë të kryeministrit Kurti do të shkojë një kërkesë për shkarkimin e saj. Këshilli për mbrojtjen e të drejtave të luftëtarëve të UÇK-s dorëzoi sot kërkesën pranë zyrës së kryeministrit Kurti. Po sot ne kemi marrë vendim pas disa dite që kemi pas një takim me kolegë dhe kemi adresuar një kërkesë për shkarkimin e zonës Gërvala tek kryeministri Zoti Kurti edhe ta shpresim ta dorëzojmë. Pra ka shumë arsye pse Zoti Kurti duhet të ndërmarrë një hap të tillë, për arsye se i kemi pa deklaratat e saj skandaloze kundër UÇK-s e sidomos në shkrimin e fundit në mediat e huaja ku është paraqitë do të teksti i këti shkrimi ka qenë shumë i rëndë, cili ka dëmtu imazhin e luftëtarëve të UÇK-s, po ashtu edhe imazhin e shtetit tonë. Ministra Gërvala është përpjek të jap sqarime se nuk ka qenë citat i saj. Të ndërruar shikues, do të lidhemi tani drejt për drejt me kryesinë e kuvendit, ku fjalën ka shefja edhe një herë më falni. Fjallën e ka deputetja nga radhë televizis dhe vendosje, Mimoza Kusari Lila. Në Kosovë, do të thotë kemi dy ditë seansa të kuvendit të Republikës së Kosovës. Gjithashtu, sot në emër të grupit parlamentar televizis dhe vendosje, kërkuam që në kuadër të procesit të intervistimit dhe përzgjedhjes kandidatëve dhe bordeve të trupave që i raportojnë kuvendit, të kemi proces shtes i cili mbet për të utrajtuar në kryesi më tutje, në raport qoftë me incizimin e intervistave apo rritjen e transparencës me përshkrim apo transkriptim të intervistave të kandidatëve. Kjo kërkesë ishte tërsisht e lidhur me natyrisht përgjithsinë që e kemi secili si deputet për mbështetjet kandidatëve, por gjithashtu edhe prezantim para opinionit publik të cilësisë profesionale dhe integritetit personal të atyre që synojnë të marrin poste publike përmes trupave të cilët i raportojnë Kuvendit të Republikës së Kosovës. Unë besoj që kjo është çështje e cilën duhet kryeministri Kurti të prezantojë para deputetëve në rast se ka, nuk kam informacion se ka pikë të tillë për diskutim, edhe pse ka deklarata të ndryshme në veçanti nga ana e palës sërbe, por është shumë e rëndësi që debati edhe para shkuarjes së kryeministrit, para deputetëve dhe natyrisht bashkarisht në Kosovë të jetë e para orientuar në aspekt të objektivave që synon Kosova t'i arri dhe e dyta t'jetë konstruktiv, e natyrisht e treta që t'jep garanci gjithë qytetarëve të Republikës mbi një proces i cili është zgjat tashmë më shumë se një dekadë. Apo
E para është e pashmangshme që do të diskutohet për marrëveshjet e arritura apo suksesin e zbatimit apo mos suksesin e zbatimit të këtyre marrëveshjeve. Në asnjë proces nuk mundet të shkohet përpara nëse nuk bëhen vlerësime se ku kemi arrit deri tash edhe çka e ka karakterizuar procesin. E dim se procesi është karakterizuar me një mori marrëveshjesh, për cilat ka dhe raporte të ndryshme, qoftë organizatave jo qeveritare, qoftë të organizatave politike, gjithsesi partive politike, dhe e kemi vlerësuar se domethënë ka ngjecje serioze në zbatim të asaj çka është arrit deri më tash. Në anën tjetër, unë mendoj që ekziston një vendim i gjykatës kushtetuese i cili nuk mundet tashmë me u ndryshu me vendim të ose rezolut kuvendit në raport me kompetencat e kryeministrit. Është vendimi i gjykatës kushtetuese që nxjerr qeverinë e Republikës Kosovës me kompetenca ekzekutive dhe përgjithësi në raport me dialogun. Prandaj rezolutën në këtë temë personalisht e shohim se panevojshme në raport me Të ruar shikues, edhe për shkak të problemeve teknike, po e ndërpresim këtë konferencë drejt për drejt nga shefja grupit parlamentar të Lëvizjes Vendosje Mimoza Kusari Lila në përgatitje të seancës së radhës. Ne do ta vazhdojmë këtë edicion të lajmeve me informacione të tjera. Instituti i Shëndetësisë Publike njoftoi sot edhe për një rast të ri me variantin afrikan të COVID-19 në vendin tonë. Bëhet e ditur se pacienti prekur me këtë variant të virusit tashmë është hospitalizuar dhe po trajtohet në klinikën infektive. Ndërkohë ushtruesi i drejtorit të klinikës infektive Izet Sadiku në një konferencë për medje tha se pacienti konfirmuar me variantin afrikan të COVID-19 është pranuar në këtë klinik me datën 4 qershor. Ne kemi pranuar një pacient në klinikën infektive me datë 4 qershor me gjendje mesatarisht të rëndë të COVID-19, është hospitalizuar në klinikën tonë dhe po vazhdon trajtohet në klinikën tonë. Në analizat e bërë pacientit ka rezultuar në testin për SARS-CoV-2 ka rezultuar pozitiv dhe dje instituti ka konfirmuar që pas testimeve që është bën, që i bën instituti vazhdimisht, është konfirmuar se është me tipin afrikan të virusit të SARS-CoV-2 dhe pacienti gjendja e tij është stabile, vazhdon të mjekohet në klinikën vetive në Prishtinë. Ne kemi raportuar vazhdimisht, fatbarësisht, domthonë rramja e numrit të rasteve me COVID-19 ka ndikuar që të zvoglohet numri të hospitalizuar, dhe nas, domon sot kemi rreth 20 pacient, domon që është numri më i vogël që në vitin e fundit, domon brenda një viti, prej dikun majt ose qershorit vitit kaluar, nuk ka qenë numri më i vogël se tash, që tregon domon që kjo rramje e numrit të infektuarë është reflektuar numrin në rramjen e numrit të hospitalizuarë. Mbesi me dëmëtutje me informacionet nga shëndetësia, më saksisht nga pandemia. Do t'ju njohim në minutat në vazhdim me raportin 24 orësh të pandemisë COVID-19. Ministria Shëndetësisë sipas të dhënave nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës informon në 24 orët e fundit janë dhënë 2805 doza të vaksinës kundër COVID-19. Prej fillimit të vaksinimit në të gjitha qytetet e Kosovës janë dhënë 83725 doza të vaksinës. Nga 4014 testime, 5 qytetarë kanë rezultuar pozitiv me virusin COVID-19 vetëm për 24 orët e fundit. Ndërkohë gjatë 24 orëve të fundit është shënuar një rast i vdekjes. Sot janë shëruar 155 qytetarë, derisa numri i përgjithshëm i të shëruarve është 104.343 pacient. Në total, numri i rasteve aktive është 923. Ndërkohë, të dhënat e detajuara mund t'i gjeni në linkun nga të publikuar nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike. Thirrja e vazhdueshme, qysh nga fillimi i pandemisë kur edhe janë paraqitur dy rastet e para në muajin mars të vitit të kaluar, vazhdon të jetë po e njëjta thirrje, po e njëjti apel për të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës që të mbajmë maska, të mbajmë higjienën tonë personale dhe të respektojmë distancën në mënyrë që shkojmë drejt fundit të virusit SARS-CoV-2 në vendin tonë. Do të kalojmë me informacionet të tjera në këtë edicion të lajmeve. Prezidentja Vjosa Osmani ka thënë sot se familjet e të zhdukurve me dhunë duhet të dëgjohen dhe procesi zbardhjes së fatit të tyre duhet të përshpejtohet. Ajo bëri këtë deklaratë gjatë takimit me drejtorin rajonal të Komitetit Ndërkombëtar të Kryqit të Kuq për Evropën dhe Azinë Qendrore. Në këtë takim, prezidentja Osmani e njoftoi shup me përkushtimin e institucioneve të reja të Kosovës për zbardhjen sa më të shpejt të fatit të 1639 personave të zhdukur me dhunë gjatë luftës së fundit në Kosovë.
Për institucionet tona, zbardhja e fatit të tyre përbën jo vetëm prioritet politik, por edhe detyrim njërzor, tha presidentja. Të nërë shikues, do të vazhdojmë me konferencën e drejt për drejt nga Kuvendi Kosovës, ku fjalën e ka shefi grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, Abelard Tahiri. Pa u përmbushur ato kushtet e fashmëra të cilat i kishte kërkuar në kohën sa ishte në opozitë dhe edhe sfundin e një nga seancat e vitit 2018. Pra, ditën e pranë do të diskutohet pikërisht mbi këto qëndrime dhe mbi agjendën e re të dialogut të Republikës Kosovës në raport me Republikën e Serbisë. Po ashtu ajo që është rëndësishme në vazhdimin e seancës që do të jetë ditën e hënë, do diskutohet edhe kërkesa e Partisë Demokratike të Kosovës, pra agjendja ekonomike në kohë pandemie në Republikën tonë. Ju e dini që tashmë pothuajse janë bërë 3 muaj prej se Partia Demokratike ka kërkuar vendosjen në rand dite një debat i tillë, në rrethana normale prej një qeverie të re do duhet të kishim disa masa dhe ky debat do duhet të ishte i konsumuar. Me po tashë 3 muaj prej se po bën që është votu kjo qeveri, nuk është ndërmarrë asë një mos e vetme, asë dhe një iniciativë e vetme nga qeveria e Republikës së Kosovës, saj përket angazhimit saj në ndim të bizneseve, të vogla, të mesme, të mëdhaja, e kështu me radhë. Pra, kjo debat është shumë aktual dhe unë besoj që sa do pak do t'i ndihmojmë edhe qeverisë së Republikës së Kosovës me ide, me kritika në angazhimet të cilat duhet jenë shumë intensive, në angazhimet të cilat duhet jenë shumë të mëdha, pra në raport me gjendjen ekonomike të rëndë të cilën jemi duke kaluar tashë një kohë të gjatë. Pra ju e dini që është raportuar edhe nga vetju mediat, edhe nga odat ekonomike në Republikën tonë, që ka qenë një numër rrëth 45.000-50.000 qytetarë që i kanë humbë vend të punës gjatë kohës, sa kemi pasë mbyllje të mëdha, si që kanë qenë vitin 2020, dhe tashmë nuk kemi statistika të qarta se sa prej tyre janë kthy në vendet e punës. Dhe unë besoj që do të arrijmë me u shërby edhe me këto statistika qarta edhe nga Ministri i Financave, edhe nga Kryeministri i Republikës Kosovës. Unë? Çështja e asociacionit nuk duhet trajtohet fare. Çështja e asociacionit e ka trajtuar gjykata kushtetuese. Mendoj që krejt çka i duhet qeverisë së Republikës Kosovës dhe institucioneve të Republikës Kosovës është respektimi në plotësi të vendimit të gjykatës kushtetuese sa i përket asociacionit. Kanë qenë disa pika që gjykata kushtetuese e kanë nxjerrë që nuk është në përputhje me kushtetueshmërinë në Republikën e Kosovës, prandaj ai vendim i gjykatës kushtetuese i obligon të gjithë që ta respektojnë, edhe kryeministrin, edhe qeverinë, edhe parlamentin, edhe gjithë. Pra, në rrethana normale, unë nuk besoj që kryeministri duhet pranoj që tashmë të hedhet në tryezën e diskutimeve një asociacion i tillë. Nëse hedhet në tryezë diskutimeve, atëherë i bie që Kosova veç duhet të ndryshojë kushtetutën. Unë nuk besoj që kryeministri e ka qatë guxim dhe gatishmëri me bën një gjë të tillë. Shpresoj që mos të ketë, edhe pse jemi habit me shumë angazhime tina të cilat binë desh me deklarimet e tij më hershme, mirë po shpresoj që në këtë pikë mos befasohemi për keq. Pra nëse vendoset asociacioni si pikë e diskutimeve, atëherë vetë se vendoset për më ndryshu kushtetuta. Dhe ne normalisht nuk do ta lejojmë në asnjë rrethon një ndryshim i tillë, i cili do t'i japte mundësi krijimit një institucioni që do të ishte si një pushtet i tretë në mesin e dy pushteteve, pra lokale dhe atyre qendrore. Ne kemi po një papregaditje jashtëzakonisht madhe të kryeministit tashë 3 muaj sa i përket dialogut. Pra nuk kemi po edhe levizje tina nga qëndrime që dikuri kishte si një opozitar, edhe nga parime që dikuri kishte si opozitar, tek një agjend krejt tjetër. Pra në ju kujtohet shumë qartë që kryeministri Kurti kishte thënë që nuk merr pjesë në asnjë takim, pra në kuadër procesit dialogut, pa u zbardhë fatit pa gjetur. Nuk merr pjesë në asnjë takim me përfaqësues të institucioneve të Republikës Serbisë, pa kërku falje për gjenocidin që kanë kryer. Nuk merr pjesë
pa në këto takime, pa u shpagu dëmet e luftës që kanë ndodhur gjatë luftës vitit 98-99. Pro asnjë prej këtyre s'ka ndodhur dhe dialogu po fillon. Prandaj mendoj që duke pas rritjen e madhe tina në një rrafsh krejt tjetër prej qendrimeve të mëhershme, mendoj që ky debat është shumë i rëndësishëm. Ne deri tash fatkeqësisht nuk do dëshironim të jetë e tillë, pra po shohim një papregatitje jashtëzakonisht të madhe të kryeministit që po jenë në këtë proces. Besa kanë herë po mdoqet edhe që po jap drejt veti kur po thotë që është një fillim i ri dialog. Është një fillim i ri fatkeqësisht i papregatitur komplet prej qeverisë së Republikës Kosovës. Por nuk do duhej të ishte kështu, mendoj që kryeministi tash 3 muaj ka qenë edhe më herët kryeministër, do duhej të kishte qendrime të qarta, do duhej të kishte një platformë të qartë. Ne kuptojmë se ka edhe çështje që nuk mund bën publike sepse janë më sensitive. Mirë, po tash një kohë u bë që nuk dim asnjë qendrim sa i përket kryeministrit të Republikës së Kosovës proceset e dialogut. Në anën tjetër kemi po edhe deklarata të udhëhecve të lartë të Bashkimit Evropian, siç ka qenë zoti Borrell, ku e potencion qarë që kryeministri i Republikës Kosovës ka dhënë zotimin për zbatimin e marrëveshjes pas që lidhet me Mini Schengen. Ne e kemi theksuar në vazhdimsi, edhe ai vetë sa ka qenë opozitë, se kjo është një marrëveshje e dëmshme për Republikën e Kosovës, po Mini Schengeni në asnjë rrethon nuk duhet konsiderohet si një iniciativë ku ne duhet marrim pjesë. Ne nuk jemi vendi barabart me shtetet tjera të rajonit, për faktin se jemi vendi vetëm që jemi të izoluar dhe nuk zojmë liberalizim vizat. Pra, si mund të hyjmë dhe si mund të mashtrohen qytetarët e Republikës Kosovës të hyjnë një zonë të lirë lëvizjes dhe kufiri i tyre të jetë Bosnia dhe në anën tjetër qytetarë të tjerë të kenë mundësi të lëvizin lëshëm, bizneset, student, doktor, mjek, gjitha kategoritë, pra, kenë mundësi të lëvizin lëshëm në për Evropë, ndërsa ne kufirin të kemë në Bosnia, apo në Maqedoni, apo në Shqipni. Prandaj është një padrejtësi shumë e madhe. Në këtë rast, edhe në anën ekonomike, besoj që duhet bëhet një analizë të qartë se çka humb Republika e Kosovës në rast të bëhet pjesë e kësaj marrëveshje, pra e Mini Schengenit, gjë që kryeministri po del në bazë të asaj çka thon liderët e Bashkimit Evropian që po jap zotime për implementimin e kësaj marrëveshje, që ka qenë shumë e dëmshme dhe që nuk është dashur më u pranu as nga zoti Hoti, kur e kanë nënshkruar pra në Washington. Prandaj, mendoj që edhe kjo do të jetë një pjesë ku zoti Kurti do ta sqarojë pra pozicionin e tij sa i përket pozicionit të tij në raport me Mini Schengenin. Ku është e vërtetë? Të nderuar shikues, kemi ndjekur këtë konferencë në drejt për drejt nga shefi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, Sabela Tahiri, në lidhje me përgatitjen e seancës së radhës në Kuvendin e Kosovës. Ne sigurisht do ta vazhdojmë këtë edicion të lajmeve me informacione të tjera. Tribunali i Hagës pritet të shpallë në këto momente vendimin përfundimtar për ish generalin serb Ratko Mladić, i cili akuzohet për gjenocid gjatë luftës në Bosnjë-Hercegovinë. Mladić është akuzuar për rolin e tij në mizoritë më të këqija në Evropë që nga fundi i luftës së dytë botërore, të cilat ndodhen gjatë luftës në Bosnjë. Një prej krimeve më të rënda për cilat akuzohet ai është masakra e Srebrenicës, në të cilën mbi 8000 burra musliman u vranë në mënyrën më mizore. All right, we will away. Ish komandanti serbi Bosnjës Ratko Mladić po përballet me ditën e fundit në gjykat ku do të dëgjojë gjykimin mbi apelin e tij kundër dënimit për gjenocid, krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Ratko Mladić u dënua me burg të përjetshëm në vitin 2017 për pjesën e tij në masakrën e Srebrenicës më 1995, kur u vran rreth 8000 burra dhe djem musliman bosnjak. Në seancën e tij të apelit në Hagë gushtin e kaluar, prokurorët kërkuan dënimin e tij edhe për një akuzë shtesë gjenocidi. Mladić denoncoi gjykatën duke quajtur atë një fëmijë të fuqive perëndimore. Avokatët e tij kanë argumentuar se ai ishte shumë larg Srebrenicës kur ndodhi masakra. Mladić, i njohur si kasapi i Bosnjës, ishte një nga të dyshuarit e fundit që përballen me gjykatën penale ndërkombëtare të Kombeve të Bashkuara për ish Jugosllavinë. Ai u arrestua më 2011 pas 16 vitesh arrati. Në vitin 2017 ai u shpall fajtor për gjenocid mbi Srebrenicën, por u shpall i pafajshëm për gjenocid gjatë fushatës së ushtrisë së tij më 1992, në të cilën bosnjakët dhe kroatët e Bosnjës u dëbuan nga shtëpitë e tyre ose u arrestuan dhe u mbajtën në kushte të tmerrshme. Më 2016 e njëjta gjykatë dënoi ish udhëheqësin serb të Bosnjës Radovan Karadžić për planifikimin e masakrës së Srebrenicës ndër krimet e tjera. To shield the crimes.
Shtimi i numrit të aksidenteve gjatë muajve të verës lidhet me trafikun e rënduar që krijohet në akset kryesore rrugore. Eksperti i komunikacionit Bekim Mehmeti vlerëson se rritja e numrit aksidenteve ka ardhur si pasojë e trafikut të rënduar, mos respektimit të shpejtësisë dhe se xhobat e policisë nuk po japin efektin e synuar. Po si e kemi pa edhe nëpër media, edhe prej analizave që mbodhet vitin e fundit, Kosova gjendet në një kaos trafiku, në një kaos të aksidenteve në komunikacion. Njëra prej shkaktarëve kryesorë është mos respektimi i shpejtësisë, mos respektimi përparësisë së kalimit nga ana e qytetarëve. Po, nuk është vetëm problematika e shenja, mirë po problematika kryesore është që policia falin shumë, xhobat janë në mënyrë selektive, nuk xhobiten qytetarët në mënyrën e duhur, nuk kemi radara statik, nuk kemi kamera në për qytete, imagjinoni policia jonë i ka gjithsej 7 radara, edhe 5 prej tyre funksionojnë, do më thënë, kjo është njëna prej problematika kryesore që në qofë se policia nuk e merë një mas preventive të mirë fillt edhe mas preventive ma të fuqishme, atëhere kësisoj do të kemi numër të aksidenteve prej vitin e vetë në rritje. E rritja numërit të rasteve të aksidenteve me fatalitet ka mobilizuar edhe policinë e Kosovës. Zyrtarë të saj thanë në një konferencë për medje se ndër faktorit që ka ndikuar në rritjen e numërit të rasteve është edhe periuda pas pandemisë. Në Kosovë për disa vite me radhë për përballemi me fluks të madh të aksidenteve trafikut, edhe që këto aksidente trafikut në një farë forme po janë një shkaktar i humbjes së jetës të shumë qytetarëve. Studimet që aktualisht policia e Kosovës është me dy operacione aktive. Njën e operacion ka të bëj me kyqe në gjitha mjeteve të motorizume, përsa qërisht mjeteve motocikletave dhe skuterave, cilë besaj që jeni duke i pa në rrugë në njërë mjaft aktive, ku në gjitha rrugë të Kosovës keni kontrol për mes motocikletave dhe skuterave. Ndërso, në aspektin e përgjithshëm, është një operacion në gjithë Kosovën, nivel vendi, i cili quhet siguria në komunikacionin rrugor 2021 dhe cili ka filluar nga java e fundit e muajit maj. Ministria e Arsimit ka publikuar rezultatet e testit të arritshmërisë, të cilët janë nënshtruar rreth 24.000 nxënës të klasave të nënta në të gjithë Kosovën. Sipas të dhënave të publikuara, këtë vit rezultati i arritshmërisë në test është 57.1%. Testi mbajtur me datën 28 maj është organizuar në tri gjuhë amtare, boshnjake dhe turke dhe është mbajtur në 156 qendra të testimit. Të nërmërë shikues dhe të lidhë dhe me tani drejt për drejt me qeverinë e Kosovës, ku përmbahat edhe mbledhja e saj. Pika e dytë e rendit të ditës është qërtimi i propozim vendimit për ndryshimin dhe plotësimin e vendimit të qeverisë numër 03/14 të datës 28 maj 2021 për themelimin e grupit punues ndërinstitucional për rishikimin e strategjisë së sigurisë së Republikës Kosovës 2021-2030. Në këtë mbledhje ne kërkojmë pra që të ndryshohet dhe plotësohet vendimi i qeverisë me një tekst si në vijim. Teksti vendimit pra në pike 1.1 zëvendësohet me këtë tekst shefi i stafit në zyrën e kryeministrit të Republikës Kosovës, kryesues. Pra, ideja është që jo këshilltari për siguri, por shefi i stafit të jetë kryesues, dhe pas pikës 1.1 shtohen edhe 2 pikat të tjera si në vijen, këshilltari për siguri i kryeministrit të Republikës Kosovës, vizë zëvendës kryesues, dhe Zotri Hajris Sejdiu, qendra për menaxhimin e emergjencave antarë, si dhe pika 7 e vendimit zëvendësohet me tekstin si në vijen, a fati rishikimit të strategjisë së sigurisë së Republikës Kosovës është deri me 1 shtator 2021 nga dita e hyrjes në fuqi e këtij vendimi, me qenë se është parë që duhet të zgjatet a fati në mënyrë që të kemi përmbajtje cilësore e të dëshiruar të strategjisë. Atëherë, ju ftoj për miratim, nëse nuk ka dikush për diskutim, kush është për. Faleminderit.
kundër nuk ka abstenim, nuk ka konstatuar gjeneratorët. Pika e tretë është shqyrtimi projektligjit për ratifikimin e amandamentimit të marveshës ndërkomtare me Bankën Evropiane për investime për financimin e projektit për rehabilitimin e linjës hekurudore. E thëj Ministrën e Financave, Punës dhe Transfereve, Zotri Hekuraj Muratin, që të marë fjallë. Për derit e ndëruar të minister, të ndëruar zëvënës të ministrat, të ndëruar këtë e ministrat, projektligjit në fjallë për ratifikimin e marveshës për amandamentimin e kredisë ndërmet Republikës Kosovës edhe Bankës Evropiane për investime, ka të bëjë me dy aspekte teknike, pra janë dy çështje sindjen që kanë qenë kërkesë nga banka, është ndryshimi definicionit të Euriborit nga Banka Investive Evropiane, që është pjesë integrale e marveshës dhe ka të bëjë me zgjatjen e disponueshmërisë së mjetër, si dhe ndryshimin e definicionit për kartës për të lejuar zgjatje përmes shkëmbimit të letrave. Kjo kredi profinancon rehabilitimin e linjës hekurudore dhe është 50% grant nga Korniza Investuese Ballkanit Perëndimor, si dhe 50% tjera është me kredi ku gjysma është nga Berzhi dhe gjysma tjetër nga Banka për Investime Evropiane. Ky amandamentim është më shumë i natyrës teknike dhe nuk krijon obligime të reja financiare për qeverinë. Për kitazi me dispozitat e ligjit numër 04/L052 për marveshjet ndërkombëtare, janë ndjekur gjithë hapat ligjor për përmbylljen e marveshjeve ndërkombëtare, andaj ju ftoj që ta aprovojmë këtë projekt ligj dhe ta përcjellim kuvent për ratifikim. Ju faleminderit. Atëherë, a do dikush fjalën për diskutim? Nëse jo, ju ftoj për miratim, kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka abstenim, nuk ka konstatuar që miratohet. Pika e 4 të rendit të ditës është shqyrtimi i propozim vendimit për shtyrjen e afatit për 4 muaj të pikës 2 të vendimit qeverisë numër 02/68 të datës 8 mars 2021 për të paraqitur për miratim në qeveri draftin e strategjisë së qeverisjes elektronike. E ftoj zëvendës ministrin e punëve të brendshme, zotëri Blerim Gashanin, që ta marrë fjallë. Faleminderit, zotëri kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, të nderuar ministra. Sikur sa jeni në dijeni, digitalizimi i shërbimeve publike dhe proceseve administrative për të përmirësuar shërbimet për qytetarë, për biznese dhe për vetë institucionet është ndër prioritetet e programit tonë qeverisës. Në mënyrë që zotimet tona politike t'i përkthejmë në politikat të qarta, publike dhe më pastaj në aktivitetet të cilat duhet të ndërmerren për realizimin e politikave tona, e shoh të nevojshëm që afati i paracaktuar për hartimin e strategjisë për qeverisje elektronike nga qeveria e kaluar në detyrë të shtyhet dhe të bëhet më realist. Konkretisht, propozojmë që afati për hartimin e strategjisë për qeverisje elektronike të shtyhet edhe për 4 muaj, në mënyrë që të hartohet një dokument strategjik i cili përfshin në plotësi zotimet tona. Prandaj, i nderuari zotri kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, të nderuar ministra, ju ftoj për përkrahjen tuaj në këtë proces. Ju faleminderit. Faleminderit zëvendës ministër Gashani. A e do fjallën dikush nga zëvendës kryeministrat ose ministrat? Nëse jo, atëherë ju ftoj për miratim, kush është për? Faleminderit, kundër s'ka abstenim, nuk ka, konstatojmë që miratohet. Shqyrtimi i nismës për negocimin e marrëveshjes së financimit projekti emergjent i Kosovës për COVID-19 financim shtesë ndërmjet Republikës Kosovës dhe Asesionit Ndërkombëtar për Zhvillim është pika e 5 të rendit të ditës sot dhe me këtë rast të ftoj Ministren e Financave të Punës dhe Transfereve, zotëri Hekuraj Muratin, që ta marrë fjallën. Faleminderit, nderuar kryeministër. Në këtë pikë të rendit ditës, paraqes për aprovim nismën për negocimin e marrëveshjes së financimit shtesë për projektin emergjent Kosovës për COVID-19 në mes të Republikës së Kosovës që përfaqësohet nga Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve dhe Asociacionit Ndërkombëtar për Zhvillim. Marrëveshja e financimit shtesë ka vlerën totale prej 15 milion euro dhe vjen si vazhdimsi e marrëveshjes bazë e nënshkruar me datë 29 qershor 2020 me ANZ. Mjetet financiare të kësaj pjese pra kredi e shtesë do të destinohen si vazhdimësie përgjigjes ndaj pandemisë COVID-19
dhe pikëqyçe do të mbetet forcimi i kapacitetit shëndetësor në parandalimin, zbulimin dhe reagimin ndaj pandemisë. Veçanërisht, marrveshja ka synim mbështetjen për prokurim dhe distribuim të vaksinave kundër virusit COVID-19, përfshirë edhe financimin retroaktiv të buxhetit të shpenzuar tashmë në këtë drejtim. Duke marrë parasysh kufizimet kohore për shpenzimet e pandemisë, llogarisë në mbështetjen e Ministrisë së Shëndetësisë dhe Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe Diasporës, si dhe aktorëve të tjerë për përmbylljen e procedurave në afat të shpejtë kohor. Përputhje me nenin 4 paragrafin 2 të Ligjit për marrëveshje ndërkombëtare, ju ftoj që ta aprovojmë këtë nismë. Ju faleminderit. Faleminderit ministër Murati. A do fjallën dikush për diskutim? Atëherë, kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Shqyrtimi i nismës për amandamentimin e marrëveshjes mbi përvetësimin e kredisë ndërmjet Republikës Kosovës dhe Bankës Ndërkombëtare për Ndërtim dhe Zhvillim. Edhe në këtë pikë ftoj ministrin e Financave, Punës dhe Transfereve, zotëria Kuran Muratin, që ta marrë fjallën. Faleminderit, i nderuar kryeministër. Edhe në këtë pikë, pra, kemi të bëjmë me një ndryshim teknik, natyrës teknike. Kemi të bëjmë për një marrëveshje të marrë përsipër nga Banka Botërore, që e kemi trashëguar, dhe çështja teknike ka të bëjë me ndryshimin e normës e interesit të bazuar në LIBOR dhe të mundësohet shfrytëzimi normave tjera referente siç është Euribori. Megjithatë, si marrëveshje e tillë, pra tashmë normën e kemi të fiksuar dhe nuk do të na hyjë në punë vetëm nëse pra kemi rinegocim të marrëveshjes në të ardhmen. Pra me fjalë tjera nuk është se ka implikime financiare sa i përket kësaj çështje edhe me këtë ndryshim, por ndryshimi është i nevojshëm. Andaj ju ftoj që në kuadër të kësaj ta aprovojmë këtë nismë për negocimin e këtij amandamentimit të kësaj marrëveshje. Ju faleminderit. Faleminderit ministër Murati. Dën fjalën dikush nga kabineti për diskutim. Kush është për? Faleminderit, kundër s'ka, abstenim s'ka, konstatojmë që miratohet. Pika 7 e rendit të ditës së mbledhjes së sotme, shqyrtimi i nismës për negocimin e marrëveshjes ndërkombëtare ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Qeverisë së Zvicrës, e përfaqësuar nga Departamenti Federal i Punëve të Jashtme përmes Agjencisë Zvicerane për Zhvillim dhe Bashkëpunim, për projektin Menaxhimi i Integruar i Resurseve Ujore në Kosovë, faza 1. E ftoj përsëri ministrin e Financave, Punës dhe Transfereve që ta merr fjalën. Faleminderit, i nderuar kryeministër. Në përpjekje pra për të avancuar zhvillimin e qëndrueshëm të vendit dhe përmirësimin e ambientit, menaxhimi i resurseve ujore paraqet njëra nga sfidat më të rëndësishme me të cilat ballafaqohemi. Si rrjedhoi, në vazhdim të bashkëpunimit të mëtejm kuadër të partneritetit zhvillimor me qeverinë e Zvicrës dhe rëndësinë jetike të këtij sektori, sot para jush paraqes për aprovim nismën për negocimin e marrëveshjes ndërkombëtare në mes të Ministrisë Financave, Punës dhe Transfereve në emër të Republikës së Kosovës, si dhe Qeverisë së Zvicrës, përfaqësuar nga Departamenti Federal i Punëve të Jashtme përmes Agjencisë Zvicrane për Zhvillim dhe Bashkëpunim, për projektin Menaxhimi Integruar i Burimeve Ujore në Kosovë, faza 1. Programi pritet të zhvillohet në 3 faza, pra faza e parë zhvillohet nga viti 2021 deri në vitin 2025, dhe në total kontributi qeverisë zvicrane për programin pritet të jetë rreth 20 milion franga zvicrane, kurse për këtë fazë, pra fazën e parë, është paraqitur të jetë rreth 8.5 milion franga zvicrane. Në anën tjetër, qeveria e Kosovës pritet të ketë bashkëfinancim në total për të treja fazat rreth 6 milion franga zvicrane për tërë projektin, kurse për fazën e parë, pra periudhën 2021-2025, do të ketë kontribut rreth 2 milion, i cili do të reflektohet në buxhet gjatë procesit të rishikimit. Duke parë rëndësinë e këtij projekti për zhvillim të qëndrueshëm dhe afatgjatë, ju ftoj që ta aprovojmë këtë nismë. Ju faleminderit. Faleminderit. A do të dikush fjalën për diskutim para se të votojmë? Atëherë, kush është për? Faleminderit. Kundër s'ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika e 8 e rendit të ditës, shqyrtimi nismës për negocimin e marrëveshjes së bashkëpunimit ndërmjet Republikës Kosovës dhe Bankës Evropiane për Investime dhe Ndërmarrjes Publike Termokos
për shërbimet e konsulencës për ta mbështetur zgjerimin e ngrohjes qendrore në Prishtinë. E ftoj ministrin e financave, punës dhe transfereve që ta marr fjalën. Faleminderit, i nderuar kryeministër. Sot para jush paraqes për aprovim nismën për negocim të marrëveshjes bashkëpunimit me Bankën Evropiane për investime për shërbimet e konsulencës për ta mbështetur zgjerimin e ngrohjes qendrore në Prishtinë. Marrëveshja parashet ofrimin asistencës teknike nga Banka Evropiane për investime për ndërmarrjen publike të Termokos për hartim të mundësive të fizibilitetit për zgjerim të rrjetit të ngrohjes qendrore në Prishtinë për të ofruar shërbime tek një pjesë më e madhe qytetarëve dhe me çmime të përballueshme. Marrëveshja ka vlerën deri në 1.5 milion euro në formë granti që financohet nga iniciativa Economic Resilience Initiative. Akten këtë marrëveshje pas Bankës Evropiane për Investime dhe Ministrisë është edhe ndërmarrja publike Termokos, e cila obligohet që të krijoj kushtet administrative për ofruesit të asistencës dhe të bashkëpunoj gjatë kryerjes së aktiviteteve. Andaj, në pajtim me nenin 4, paragrafin 2 të ligjit për marrëveshje ndërkombëtare, ju ftoj që ta aprovojmë këtë nismë. Ju faleminderit. Faleminderit, ministër. Do ndikush fjalën për diskutim? Me që jo, atëherë kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet dhe kalojmë në pikën e 9 të rendit të ditës, shqyrtimi i nismës për amandamentimin numër 01 të marrëveshjes ndërmjet Qeverisë së Republikës së Kosovës dhe Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë për hapjen e pikës së përbashkët të kalimit kufitar Krushev në Dragash me Shishtavec në Kukës, midis Republikës së Kosovës dhe Republikës së Shqipërisë. E ftoj zëvendës ministrin e punëve të brendshme, zotëri Blerim Gashanin, që ta marrë fjalën. Faleminderit, të nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra dhe ministra. Me lejoni që të prezantoj para jush nismën për amandamentimin numër 01 të marrëveshjes ndërmjet Qeverisë së Republikës së Kosovës dhe Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë për hapjen e pikës së përbashkët të kalimit kufitar Krushev, që është në Dragash, dhe Shishtavec, që është në Kukës, midis Republikës së Kosovës dhe Republikës së Shqipërisë. Qeveria e Republikës së Kosovës dhe Këshilli i Ministrave të Republikës së Shqipërisë me 16 prill 2013 kanë lidhur marrëveshjen ndërmjet Qeverisë së Republikës së Kosovës dhe Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë për hapjen e pikës së përbashkët të kalimit kufitar Krushev Shishtavec. Nisur nga vullneti i mirë për të forcuar dhe avancuar më tej bashkëpunimin, zhvillimin ekonomik, social dhe kulturor, palët hyn në amandamentimin numër 1 të kësaj marrëveshjeje, amandament ky i cili bën ndryshimin në kategorizim të pikës së përbashkët të kalimit kufitar nga kategoria C në kategorinë B. Përmes këtij amandamentimi do të përcaktohet se pika e përbashkët të kalimit kufitar do të punojë në orar 24/7 për trafik kufitar të udhëtarëve, mjeteve dhe mallrave jo komerciale. Gjithashtu, me këtë amandamentim merret obligim që objekti i ri i pikës së përbashkët të kalimit kufitar do të ndërtohet në territorin e Republikës së Shqipërisë, në vendin e quajtur Shishtavec. Pika e përbashkët të kalimit kufitar do të fillojë të funksionojë sipas kategorisë B të përcaktuar në këtë marrëveshje, menjëherë pas hyrjes në fuqi të së njëjtës. Prandaj, duke marrë parasysh rëndësinë e kësaj nisme për amandamentim të marrëveshjes së lartësekur, kërkoj nga ju miratimin në parim të nismës në fjalë. Ju faleminderit. Faleminderit zëvendës ministër Gashoni. A e do dikush fjalën për diskutim në këtë pikën e 9 të rendit të ditës? Nëse jo, atëherë ju ftoj për miratim, kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet dhe kalojmë në pikën e 10, shqyrtimi i nismës për lidhjen e marrëveshjes ndërkombëtare ndërmjet Qeverisë së Republikës së Kosovës dhe Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë për rregullimin e regjimit të trafikut lokal të kufirit. E ftoj sërish zëvendës ministrin e punëve të brendshme, zotëri Blerim Gashanin, që ta marrë fjalën. Të faleminderit, i nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra dhe ministra. Me lejoni që të prezantoj para jush nismën për lidhjen e marrëveshjes ndërmjet Qeverisë së Republikës së Kosovës dhe Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë për rregullimin e regjimit të trafikut lokal të kufirit. Kjo projekt marrëveshje është në frymën e interesave të përbashkët në kuadrë të bashkëpunimit bilateral,
dhe ka për synim zhvillimin dhe promovimin e bashkëpunimit midis qytetarëve që jetojnë në zonat kufitare. Përmes kësaj marrëveshje, palët do të përcaktojnë se hapësira kufitare e lirisë së lëvizjes së banorëve me leje të trafikut kufitar lokal është 30 km brenda territorit të palëve nënshkruese. Policia kufitare kryen kontrollin kufitar të hyrjes dhe daljes së banorëve të zonës kufitare në mënyrë që të siguroj se ata i plotësojnë kushtet e përcaktuara në këtë marrëveshje dhe protokollet e saj. Asnjë vulje hyrjes dhe daljes nuk duhet të vendoset në lejen e trafikut kufitar lokal sipas regjimit të trafikut lokal kufitar. Gjatë kryerjes së kontrollit kufitar të personat që janë në posjedim të lejes së trafikut kufitar lokal, nuk është nevojshme të vërtetohet qëllimi i hyrjes ose posedimi i mjeteve të mjaftueshme financiare për jetesë. Prandaj, duke marrë parasysh rëndësinë e kësaj projekt marrëveshje, e cila shpreh vullnetin e mirë të të dy palëve për lehtësimin dhe përmirësimin e jetës së banorëve të zonës kufitare, kërkoj nga ju miratimin në parem të nismes së Ministrisë së Punëve të Brendshme për lidhjen e kësaj marrëveshje. Ju faleminderit. Faleminderit zëvendës ministër Gashoni. Do ndikush fjallën për diskutim? Atëherë ju ftoj për miratim, kush është për? Kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Dhe kalojmë në pikën e 11, të rendit të ditës, shqyrtimi nismes për lidhjen e marrëveshjes ndërkombëtare ndërmjet Qeverisë së Republikës së Kosovës dhe Këshillit të Ministrëve të Republikës së Shqipërisë për heqjen e lejes qëndrimit të përkohshëm. E ftoj zëvendës ministrin Blerim Gashoni që ta marrë fjalën. Faleminderit të nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra dhe ministra, më lejoni që të prezantoj para jush nismën për lidhjen e marrëveshjes ndërkombëtare ndërmjet Qeverisë së Republikës së Kosovës dhe Këshillit të Ministrëve të Republikës së Shqipërisë për heqjen e lejes qëndrimit të përkohshëm. Kjo projekt marrëveshje është në frymën e interesave të përbashkëta në kuadër të bashkëpunimit bilateral dhe ka për qëllim heqjen e lejes qëndrimit të përkohshëm për shtetasit të dy palëve nënshkruese. Heqja e lejes qëndrimit të përkohshëm sipas kësaj marrëveshje nënkupton largimin e kritereve të parapara në ligjin përkatës për të huajt për pajisje me lejes qëndrim të përkohshëm. Lejes qëndrimi i përkohshëm sipas kësaj marrëveshje nënkupton pajisjen me lejes qëndrim të përkohshëm për të huajt me afat vlefshmërie 5 vjeçar. Përmes kësaj marrëveshje, shtetasit e palëve nënshkruese në momentin e lajmërimit të qëndrimit të përkohshëm në territorin e palës tjetër, duhet të plotësojnë formularin për lajmërim, ku në këtë rast Ministria Përkatëse për Punë të Brendshme obligohet që në afat prej 30 ditësh të pajisë me leje të qëndrimit shtetasin e palës tjetër që ka lajmëruar leje qëndrimit. Në këtë mënyrë, shtetasit e palëve nënshkruese në momentin e lajmërimit të qëndrimit të përkohshëm mund të qëndrojnë në territorin e shtetit tjetër deri në 5 vjet për ndonjërën nga arsyet në vijim: ribashkim familjar, arsim para univerzitar dhe arsim miliard, kërkime shkencore, arsye humanitare, duke përfshirë fuqizatet, personat në mbrojtje plotësuese dhe personat me status të pashtetësisë, viktimat e trafikimit me njerëz ose viktimat të kontrabandës me migrant dhe të huajt, të cilët kanë shprehur vullnet të bashkëpunimit me autoritetet kompetente, me qëllim të punës dhe me qëllim të punësimit të punëtorit të sistemuar. Prandaj, duke marrë parasysh rëndësinë e kësaj projekt marrëveshje, kërkoj nga ju miratimin në parim të saj. Ju faleminderit. Faleminderit zëvendës ministër Gashoni për këtë nismë shumë të rëndësishme. Kush e do fjalën nga kabineti qeverisës për diskutim? Kush është për? Faleminderit. Kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Dhe kalojmë në pikën e 12 të rendit të ditës për sot, shqyrtimi nismës për lidhjen e marrëveshjes për bashkëpunim në fushën juridike ndërmjet Qeverisë së Republikës së Kosovës dhe Qeverisë së Shtetit të Katarit. E ftoj zëvendës ministrin e Ministrisë së Drejtësisë, zotri Blerim Sallahun, që ta marr fjalën. Faleminderit kryeministër, të nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, të nderuar kolegë ministra. Sot para jush paraqes për miratimin parim nismën për marrëveshjen për bashkëpunim në fushën juridike ndërmjet Qeverisë së Republikës së Kosovës dhe Qeverisë së Shtetit të Katarit.
Kjo kërkesë derivon nga nevoja e Republikës së Kosovës për zhvillim të bashkëpunimit ndërkombëtar në fushën e drejtësisë, si dhe në shkëmbim të ekspertizës. Qëllimi i marrëveshjes është lidhja e bashkëpunimit në shtetin e Katarit në shkëmbimin e përvojave dhe ekspertizës në fushën e drejtësisë. Gjithashtu marrëveshja në fjalë do të rregullojë mbajtjen dhe organizimin e simpoziumeve, konferencave, punëtorive dhe kurseve trajnuese të përbashkëta për çështje dhe tema të ndryshme që lidhen me ligjin dhe zbatimin e tij. Pra lidhja e kësaj marrëveshje do të ndikojë drejt për drejt në përmirësimin e infrastrukturës ligjore dhe institucionale të sistemit drejtësisë, do të krijojë perspektivë për juristët në Kosovë për shkëmbimin e ekspertizave dhe specializimit në fushën e caktuar të drejtësisë. Në këtë drejtim, konsideroj se tani është momenti i duhur për lidhjen e kësaj marrëveshje të rëndësishme për Republikën e Kosovës, andaj ju ftoj që të përkrahni këtë nismë. Faleminderit, zëvendës ministër. A e dëmë fjallën në dikush për diskutim? Nëse jo, atëherë, kush është për? Faleminderit, kundër s'ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet dhe kalojmë në pikën e 13, shqyrtimi raportit vjetor të statistikave për vitin 2020, e ftojë ministrin e Financave, punës dhe transfereve, zotëri e kuran më ratën që ta marë fjallin. Faleminderit, e ndëruar kryeministër. Agencia Statistikave të Kosovës, si çdo vit, ka përgatitur raportin vjetor të statistikave zyrtare për vitin 2020, për mes cilit prezentohen të gjitha aktivitetet kryesore të realizuara si pas planit punës vitit përkatës. Raporti është i strukturuar në atë formë për mes cilit janë prezentuar kapituj të veçantë për fushat të ndryshme, duke analizuar gjendjen dinamike, respektivisht performancën krahasuese të vitit raportues me një vit më parë. Përveç informata mbi zhvillimet dhe të arriturat të përgjithshme, matjes dhe fuqizimit të kornizës vlerësuese dhe monitoruese të performancës, raporti gjithashtu ofron informata për numrin e publikimeve, titujt e publikimeve dhe frekuencat e publikimeve në nivel të ASK-s, si dhe fushave sektoriale që janë realizuar gjatë vitit 2020. Ky raport ka kaluar në përgjitha fazat procedurale të parapara nga rregulloria e punës së qeverisë dhe akte tjera ligjore e nënligjore, andaj rekomandojmë aprovimin e këtij raporti. Ju faleminderit. Faleminderit ministër Murati. A do fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër s'ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika e 14, shqyrtimi projekt ullëzimit administrativ për regjistrimin e zyrave të përfaqësisë të shoqërive të huaja tregtare. Eftoj ministren e Ministrisë Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, zonjën Rozeta Hajdari, që ta marë fjallë. I nderuar kryeministër, të nderuar zëvendëskryeministra, të nderuar ministra, me lejoni që në emër të Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë të paraqes arsyen, qëllimin, rëndësinë dhe fushën e rregullimit të udhëzimit administrativ për regjistrimin e zyrave të përfaqësive të shoqërive të huaja tregtare. Arsyeshmëria për hartimin e udhëzimit administrativ për regjistrimin e zyrave të përfaqësive të shoqërive të huaja tregtare qëndron në faktin se me miratimin e këtij udhëzimi administrativ do të plotësohet edhe një standard i kërkuar nga neni 5-tëni i marrëveshjes së stabilizim asociimit, ku thuhet se Kosova duhet të lehtësojë ngritjen e veprimtarive në territorin e saj nga kompanitë e Bashkimit Evropian. Për këtë qëllim, pas hyrjes në fuqi të kësaj marrëveshje, Kosova do të ofrojë lidhur me vendosjen e kompanive të Bashkimit Evropian në territorin e Kosovës trajtim jo më pak të favorshëm se që ju ofron kompanive të saj ose kompanive të një vendit të tretë cila do të qoftë më e mirë. E sa i përket veprimtarive të filialave dhe degëve të kompanive nga Bashkimi Evropian në territorin e Kosovës, pas themelimit të tyre të ofroj trajtim jo më pak të favorshëm se që ju ofrohet kompanive dhe degëve të saja ose të një filiale apo degë të një kompanie të një vendit të tretë cila do të qoftë më e mirë. Rëndësia miratimit këti draft udhëzimi është se krijohet baza ligjore për regjistrimin dhe ndryshimin e të dhënave nga Agjencia e Regjistrimit të Bizneseve, i zyres së përfaqësisë së shoqërisë së huaj tregtare dhe rregullohen dispozitat ligjore se si zyra e përfaqësisë së shoqërisë së huaj tregtare mund të angazhohet për të zhvilluar veprimtarinë, hulumtimi i tregut dhe matja e opinionit publik, sondazhet dhe për të angazhuar në marketing dhe promocion
për shoqërit e huaja tregtare. Po ashtu, zyra e përfaqësisë së shoqërisë së huaj tregtare ka të drejtë për të përfaqësuar shoqërinë e huaj tregtare në Kosovë. Gjithashtu, ky udhëzim administrativ do të ndikojë në tërheqjen e investimeve të huaja në vendin tonë, pasi do u lejojë kompanive të huaja që ligjërisht të themelojnë, regjistrojnë në Kosovë dhe të hulumtojnë për investime potenciale në vendin tonë dhe mundësitë dhe përparësitë për investime që i ofron vendi ynë. Duke marrë parasysh rëndësinë e miratimit të këtij udhëzimi administrativ për zhvillim ekonomik dhe tërheqjen e investimeve të huaja, dhe duke pasur parasysh se ky udhëzim është hartuar në përputhje me standardet dhe praktikat më të mira ndërkombëtare dhe evropiane, ju propozoj që ta miratoni këtë udhëzim administrativ në këtë mbledhje të qeverisë. Ju faleminderit për vëmendje. Faleminderit ministër Rozita Hajdari. A do të dikush fjalën për diskutim? Nëse jo, kush është për? Faleminderit. Kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. E në pikën e 15 e kemi shqyrtimin e draftit të planit veprimit për zbatimin e strategjisë për modernizimin e administratës publike për vitin 2021. E ftoj zëvendës ministrin e punëve të brendshme, zotëri Blerim Gashonin, që ta marrë fjallën. Faleminderit të nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra dhe ministra. Sikur se jeni në dijeni, procesi i reformimit të administratës publike ka filluar shumë vite më herët dhe që nga ajo kohë janë hartuar disa dokumente strategjike për planifikim të politikave publike reformuese në këtë fushë. Në veçanti, në vitin 2015 është hartuar edhe strategjia për modernizimin e administratës publike, e cila është dashur të zbatohet deri në vitin 2020. Por, për shkak të objektivave ambicioze që janë paraqitur me këtë strategji dhe me planin përkatës të veprimit, si dhe për shkak të situatës së krijuar me pandemi, disa aktivitetet të parapara në këtë dokument nuk janë zbatuar. Prandaj, marë parasysh rëndësin e atyre aktivitetet, propozoj që të aprovoni një plan transicional një vjeqar i cili do të mundësoj zbatimin e aktivitetet të lartë përmendura dhe do të shërbej si ur lidhë se deri në hartimin në kornizës së re strategjike për reformën e administratës publike, korniz kjo e cila pritët të filloj se hartuari shumë shpejt dhe e cila pritët të i përfshi zotimet tona qeveritare reformuese. Prandaj, juftoj për përkrahjen tuaj në këtë aspekt. Ju faleminderit. Faleminderit zëvendës ministër Gashoni. A e do fjallin dikush nga zëvendës kryeministrat ose ministrat? Atëherë, kush është për? Faleminderit. Kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet dhe kemi pikën e 16 të rendit të ditës, është shqyrtimi i propozim vendimit për ndryshimin dhe plotësimin e vendimit të qeverisë së Kosovës nr. 08/11 të datës 7 maj 2021 për ndryshimin dhe plotësimin e vendimit nr. 02/54 të datës 30 dhjetor 2020 për emrimin e këshillit shtetëror për vlerësim dhe disiplinë. Sërish e ftoj zëvendës ministrin e punëve të brendshme, zotëri Blerim Gashoni. Faleminderit të nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra dhe ministra. Me lejoni që të propozoj para jush propozimin për ndryshimin dhe plotësimin e pikës 1.3 të vendimit të qeverisë së Kosovës nr. 08/11 të datës 7 maj 2021 për ndryshimin dhe plotësimin e vendimit nr. 02/54 të datës 30 dhjetor 2020 për themelimin e këshillit shtetëror për vlerësim dhe disiplinë. Themelimi i këtij komisioni është paraqitur me ligjin për zyrtarët publik, ndërsa procedura për zgjedhjes dhe emërimit të anëtarëve me rregulloren dhe pranimin, vlerësimin dhe disiplinën në funksionet e lartë drejtues. Arsyeja e ndryshimit të kësaj pike të vendimit është zëvendësimi i anëtarëve të këtij këshilli, i cili ka dhënë dorëheqje nga shërbimi civil i Republikës së Kosovës. Prandaj, duke parë rëndësinë e funksionalizimit të plotë të këtij këshilli, konform kërkesa o ligjore, propozoj që të miratohet propozim vendimi. Ju faleminderit. Faleminderit zëvendës ministër Gashoni. Nëse nuk e do fjallën dikush për diskutim, atëhere kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet pika e 17,
e rendit të ditës është shqyrtimi i propozim vendimit për rimbursimin në formë të kompenzimit për pjesëmarrësit të cilët i kanë tërhequr 10% të kursimeve pensionale në fundin e kursimeve pensionale të Kosovës, përcaktohet në çdo vit fiskal duke filluar nga viti 2023. E ftoj ministrin e financave, punës dhe transfereve, Ekran Muratin, që ta marr fjalën. Faleminderit, i nderuar kryeministër. Propozim vendimin fjalë rrjedh si obligim nga ligji numër 072/L-016 për rimëkëmbjen ekonomike COVID-19, ku me që rast pra autorizohet Qeveria Republikës Kosovës që në konsultim me fondin kosovar pensional, me fondin e kursime pensionale të Kosovës, për mes një vendimit të përcaktoj metodologjin dhe formulen e rimbursimit për personat të cilët i kanë tërhequr kursimet e tyre pensionale nga fondi kursime pensionale të Kosovës. Rjedhimisht, propozim vendimi i kësaj pike të rendit ditës përcakton se rimbursimi do të filloj nga viti fiskal 2023, ashtu si që parashiet me ligjë, dhe do të vazhdoj në vitet fiskale pasuese, si dhe shuma përkat se rimbursimit do të përcaktuat në ligjin për ndarje bugjetore, i zbatushëm në vitin fiskal përkatës. Kjo metodologi siguron që obligimet ndaj atyre që kanë tërhequr kursimet pensionale të përmbushen, por edhe siguron që ndryshmëri fiskale në anën tjetër, sepse e mundësën që rimbursimet të ndodhin në një periudhë më të gjatë. Duke konsideruar vendimin e propozuar sot si të nevojshëm për zbatimin e obligimeve ligjore dhe ruajtjes së stabilitetit fiskal, ju ftoj që ta aprovoni në këtë ndjedhje qeverisë. Ju faleminderit. Faleminderit, ministër Murati. A e do dikush fjalën për diskutim? Nëse jo, atëherë ju ftoj për miratim. Kush është për? Faleminderit. Kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet dhe kalojmë në pikën e 18, shqyrtimi nismës për lidhjen e marrëveshjes ndërkombëtare të partneritetit për menaxhimin e grant kontratës të asistencës teknike në kuadër të programit për bashkëpunim ndërkufitar ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Republikës së Shqipërisë 2014-2020. E ftoj ministrin e administrimit pushtetit lokal, zotëri Elbert Krasniqin, që ta marrë fjalë. Faleminderit, kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, të nderuar ministra. Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal është institucion përgjegjës për koordinimin dhe zbatimin e tri programeve të bashkëpunimit ndërkohëvitar, që financohen nga fondet e BE-s IPA-2, respektivisht programi për bashkëpunim ndërkohëvitar Shqipëri-Kosovë, programin të bashkëpunimit ndërkohëvitar Kosovë-Maqedonia e Veriut, si dhe programin të bashkëpunimit ndërkohëvitar Mali-Zi-Kosovë. Qëllimi kryesor i këtyre programeve është promovimi dhe forcimi i marrëdhënieve të mira aftësinësore dhe zhvillimi socioekonomik i rajoneve kofitare. Zbatimi këtyre programeve është i rregulluar nëpërmjet dokumenteve të përbashkëta, rregullave të BE-s dhe marrëveshjeve ndërkombëtare. Ndër këto dokumente janë edhe marrëveshjet e partneritetit në mes të dy shteteve pjesëmarrëse në program. Sot para jush me lejoni të paraqes kërkesën për miratim të nismës së MAPL-s për negocim të marrëveshjes së partneritetit për menaxhimin e grant kontratës të asistencës teknike në kuadër të programit të bashkëpunim ndërkombëtar Shqipëri-Kosovë, ndërmjet MAPL-s si partner dhe Ministrisë për Evropë dhe Punët e Jashtme të Republikës së Shqipërisë si lider. Me kohë e parë në mbledhjen e qeverisë është aprovuar nisma për marrëveshjet në partneritetin me Republikën e Maqedonisë së Veriut, ndërsa në mbledhjen e radhës të qeverisë do të paraqesim për aprovimin nismën për marrëveshjen e partneritetit me Malin e Zi. Duke marrë parasysh rëndësinë e këtij programit, kërkoj nga ju miratimin e nismës së MAPL-s për negocimin të marrëveshjes ndërkombëtare të partneritetit për menaxhimin e grant kontratës për asistencë teknike në kuadër të programit të bashkëpunimit ndërkombëtar Shqipëri-Kosovë. Faleminderit, ministër Krasniqi. Do fjallën dikush për diskutim? Nëse jo, atër kush është për? Faleminderit, kundër s'ka, abstenim nuk ka, miratohet. Pika e 19 është shqyrtimi i propozim vendimit për krijimin e Komitetit Nacional Koordinues për hartimin e planit nacional të veprimit për vitet 2022-2024 në kuadër të partneritetit për qeverisje të hapur. Sërish e ftoj ministrin Elbert Krasniqi që ta marrë fjalën. Faleminderit, kryeministër. Në vazhdim e veprimeve të qeverisë së Republikës së Kosovës për mirëqeverisje, luftimin e korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe rritjes së efikasitetit të shërbimeve publike, miratimi i këtij vendimi është i rëndësishëm për të arritur këto qëllime.
Rritja e transparencës është mënyra më e mirë për të luftuar dhe parandaluar korrupsionin dhe përmes hartimit të planit nacional të veprimit, ne zotohemi si qeveri se do të intensifikojmë përpjekjet e zhvilluara kapacitetet për rritjen e transparencës. Përmes hartimit dhe miratimit të planit nacional të veprimit, për qeverisë të hapur, krijojmë mundësi që të kemi politika të strukturuara dhe veprime konkrete sa i përket qeverisë së hapur në nivel qendror dhe lokal. Për hartimin e këtij dokumenti, më apeloj si udhëhecë e këtij procesi obligohet që të krijoj Komitetin Nacional Koordinues, i cili do të jetë komitet gjithëpërfshirës i përbërë nga institucionet relevante publike, organizatat e shoqërisë civile, si bashkëudhëhecët, sektorin e biznesit, organizatat dhe institucionet tjera relevante vendore e ndërkombëtare. Mandati i këtij komiteti do të përfundojë me dorëzimin për miratim në qeveri planit nacional për veprim 2022-2024. Duke i pas parasysh këto dhe përfitime të tjera që vijnë prej këtij dokumenti, ju kërkoj që sot ta votoni këtë vendim. Faleminderit ministër Krasniqi. A do dikush fjalën për diskutim? Atëherë kush është për? Faleminderit. Kundër nuk ka, abstenim nuk ka. E kemi edhe pikën të ndryshme. Me këtë rast të ndëruar zëvendës kryeministra Besnik Bislimi, Donika Gërvalla dhe Emilia Regjepi, të ndëruar ministrat të kabinetit qeveritar dhe zëvendës ministra, dua të ua rikujtoj rëndësinë e përgatitjes së raportit të 100 ditëshit. Ju tashmë i keni marrë instruksionet nga stafi për katër si zyres së kryeministrit, që janë në koordinim të plot me shefin e stafit tim, zotri Luanda Lipin. Është te e të rëndësishme që t'ju përmbaheni me përpikri udhëzimeve që u janë dhënë, sepse devijimet po na shkaktojnë humbje kohe të eficiencës. Janë bërë shumë punë të mira dhe po vazhdojnë të bëhen në këto 100 ditë të para të qeverisjes sonë, dhe qytetarët tonë duhet të njoftohen me arritjet kryesore të këtij ekzekutivi brenda kësaj periudhe, por edhe gjatë gjithë qeverisjes. Aktivizoni të gjitha burimet, kapacitetet që i keni nëpër ministritë tuaja për të raportuar mbi punën kaq të mirë që e keni bërë e po vazhdoni ta bëni. Faleminderit e miru pofshim në mbledhjet tjera. Të nderuar shikues, në kuadër të këtij edicioni të zgjeruar të lajmeve, kemi qenë me pamje të drejtë për drejta nga mbledhja e rregullt e qeverisë së Kosovës, me çast është bërë edhe miratimi njësër pikash në rend të ditës nga qeveria e Kosovës. Ne këtu edhe po e përmbyllim këtë edicion të zgjeruar të lajmeve. Faleminderit për vëmendje, miru pafshim.